Një 21 vjeçar humbi jetën para ditën e së hënës në qytetin e Beratit, pasi u godit me armë të ftohtë thikë. Ngjarja ndodhi në lagjen Dëshmorët e Kombit në afërsi të shkollës Ajet Gjindole, ndërsa viktima Elidon Zotka u konfliktua me tre persona të tjerë. Pas sherrit fizik, ai është goditur 4 herë me thikë, çka ka rezultuar fatale duke i marrë jetën. Policia e Beratit ka shpallur në kërkim Ervis Gjerimenaj, Avdy Hykën dhe Erion Efikun. Ata dyshohen si autorët e plagosjes me pasojë vdekjen e 21 vjeçarit. Pas hetimeve të para, uniformat blu konstatojnë se ngjarja ka ndodhur për motive të dobta, ndërsa po punohet për kapjen e autorëve.